Zonja kryetare, komisioni kërkoi ndjes se I mora fjalën dhe zotit Xhafa. Komisioni I integrimit u mblodh ndërkohë që ishim në seancë për të ratifikuar dy marrëveshje bashkëpunimi për IPA 2-shin me Kosovën dhe me Malin e Zi. Dhe unë do them ato komente që thash edhe në mbledhje, që ju drejtova kryetarit të grupit socialist, zotit Balla. Komisioni integrimit sot u mblodh për fajt të arrogancës pa aftësisë së Ministrisë jashme, Ministrisë punëve të jashme dhe Ministrisë për Europën. Dy marrëveshje të cilat ishin të programuara, që nuk ishin surprizë, erdhën sot në tavolinën e deputetëve, në fakt dje, në tavolinën e deputetëve dhe ne bëm një mbledhje komisioni. Opozita nuk ka për të miratuar kur asnjë akt kundër procesit të integrimit. Ne do të jemi në mbështetje të këtij procesi, po më lejoni t'ju informoj që në 3 muajt e fundit puna e Komisionit të Integrimit është penguar sepse Ministria për Europën dhe për Punët e Jashtme ka refuzuar që të sjellë qoftë një fije letër se çfarë po ndodh me procesin e integrimit. Doli raporti I progresit I Komisionit Evropian, nuk ka një plan pune në përgjigjet raportit progresit. Doli vendimi I General Affairs Council pak ditë më parë. Nuk ka absolutisht asnjë fije letër nga qeveria shqiptare çfarë po ndodh me procesin e integrimit. Kam nisur qindra shkresa, informacion për Komisionin e Integrimit për projektet IPA, informacion për strukturat, informacion si do t'i manaxhoj Ilir Beqi ato drejt 2 euro që do marrim në fund ditës për procesin e integrimit, informacion për planin e punës për grupet ndërinstitucionale të punës, për drejtorit e integrimit në Ministrit e Linjës. Asnjë informacion nuk I është vendosur për para këti parlamenti. Po I tërheq vëmendje këtu, ministres jashme dhe për Europën, po një kostisht dhe këti parlamenti, që ne jemi këtu për të bërë punën tonë. Retorikën politike që dëgjojmë për ditë, që e ka fajin Europa, e ka fajin Bulgaria, e ka fajin veto për Maqedoninë, e kështu me radhë I janë shterur edhe justifikimet, sepse në radhë të parë qeveria shqiptare nuk është gati. Qeveria shqiptare nuk ka ngritur asnjë strukturë për këtë proces. Qeveria shqiptare nuk ka një plan pune, nuk ka një agent se çfarë do të ndodhë edhe po na erdhi një datë. Ne si opozitë kemi thënë që në kryet herës, le të punojmë pavarësisht datës, le të kërkojmë që qeveria shqiptare të jetë gati pavarësisht datës. Kur ju nuk jeni gati, çfarë kërkoni nga vendet anëtare? Unë kërkoj sot këtu në emër të Komisionit Integrimit që së pari Ministria të marri përsi për atë që I takon dhe së dyti I kërkoj parlamentit që të korrigjojmë gabimin e ministrisë dhe të vendosim në rendin e ditës këto dy marrëveshje. Kur nuk kemi për t'i hequr qytetarëve shqiptar fonde që ato meritojnë që t'i kenë pavarësisht arrogancës dhe pa aftësisë qeverisë. Faleminderit. Faleminderit zonja Tabaku.